Në ambientet e shkollës së mesme të përgjithshme Leonik Tomeo, është zhvilluar një panajir, i cili tashmë është ndryruar në një traditë për këta nxënës. Të aftë për jetën në këtë aktivitet, krahas larmisë së kostumeve shumë ngjyrshe të trevave tona, janë ekspozuar edhe produkte të kulinarisë. Drejtuesi i shkollës Leonik Tomeo tregon se kjo është edhe risia e këtij panajiri. Këtu përfaqësohen veshje të krainave të ndryshme, që përfaqësojnë kultura apo mini kultura dhe tradita të ndryshme. Po e nisim nga kulinaria, që është një nga risitë e këtij viti, që përfaqësohet me gatime nga vetë nxënësit, se gjithmonë i shërbejmë asaj që nxënësit jenë të Zotë, që t'i shërbejnë dhe të bëhen nesër të funksional në jetë, po ajo që vjet të re më shumë, pasurimi i mjeteve didaktike në procesin mësimor. Më në tavolinat, po thuaj se janë me mjete të krijuara që çdo mjet i shërben një temë caktuare të procesit mësimor, në biologji dhe në kimi. Dhe nuk janë thjesht vizuale, ato janë funksionale, ne i pam disa prej tyre dhe nxënësit demonstronin eksperimente që do i shërbejnë në procesin mësimor. Një panajir shkencor i cili ka si synim jo vetëm prezantimin e punimeve të realizuar me aq kujdes nga nxënësit, por edhe digitalizimin. Ky është një panajir shkencor i realizuar nga nxënësit e shkollës Leonik Tomeo. Është panajir i cili është ndërthuar nga ana akademike, ku në çdo tavolinë janë të paraqitura punët e nxënësve nga ana shkencore. E kemi filluar me anën shkencore të biologjisë. Pastaj nxënësit kanë përgatitur ushqime sipas trevave të ndryshme shqiptare. Ushqime, kjo është në kuadër të biologjisë si ushqyerje e shëndetshme të lëndës. Kemi përgatitur dhe një këndë me veshje etnografike. Dhe pastaj kemi anën shkencore të kimisë. Po të shikoni, janë punimet e nxënësve të cilët janë të realizuara në fushën e kimisë. Kemi materiale si përdoret kimia në jetën e përditshme. Dhe pjesa e fundit pastaj është me eksperimente live të vetive të ndryshme të elementeve kimike. Kjo realizohet në kuadër edhe të synimit që kemi ne si shkollë komunitare. Dhe një nga synimet e shkollës është edhe digitalizimi. Kjo është arsye që kemi vendosur që gjithë panajirin të realizojmë me anë të videoprojektorit në monitor. Si për nxënësit, ashtu edhe për mësuesit e kësaj shkolle, ky panajir ishte një mundësi e mirë, jo vetëm për të marrë një uri të reja, por edhe për t'u argëtuar. Unë përfaqësoj në krainën e Beratit dhe këtu kemi ardhur dhe kemi përgatitur disa ushqime tradicionale. Them se shërbejnë goxha shumë, për arsye thjesht sepse i japin edhe vetë nxënësve një njohuri më thelluar rreth nga vim ne, çfarë jemi ne. Pra, unë për vete kam parë këtu disa krajina që asë nuk i njifja, kam përvuar dhe ushqime që nuk i kisha dëgjuar dhe njerë, kështu që mendoj se është diçka shumë e mirë. Këtu shërbejnë goxha duke qënë se i njojnë nxënësit me të gjitha krahinat dhe ushqime tradicionale, duke qënë se rinja e sotme nuk ka shumë informacion për këtë pjesë. Janë aktivitetet që la zhvillojnë gjdo vit me vitet të ndryshme të shkollës. Unë kam qënë nxënës tu në këtë shkollë, tu jam rritur, por që ky panajir ka treguar që kjo shkollë është rritur akoma më shumë në të gjitha drejtimet, qoftë nga vlerat, qoftë nga rëndësia, reputacioni edhe të gjitha me radhë. Panajiri ishte shumë i realizuar, këto nxënës kanë potenciale, kanë treguar edhe vetë.